Rasheli tregon planet për martesë, dua të jem gjithë jetën me të. Rasheli ishte ditën e djeshme në një lidhje direkte me emisionin Pop Culture me Dojna Memër. Ajo ka treguar të reja nga jeta saj private, duke folur këtu edhe për martesën. Rasheli ka treguar se nuk mendon për një martesë të shkurtër, ajo kërkon për një person me të cilin të kaloj gjithë jetën. Po ashtu shpres se nuk e mendon vetën krah një personi të famshëm, por krah një personi të thjesht dhe familjar. Nuk mendoj për martesë të shkurtër, dua një person që do jetoj gjithë jetën me të, ashtu si prindrit e mi. Nuk e gjej vetën krah një personi të famshëm, do doja një njeri më shumë familjar, që ka më shumë kohë për mua dhe fëmijët kur të kemi, u shpreh ajo.